Pavarësisht konflikteve etnike mes Shqipërisë dhe Serbisë, dy vendet tona ballkanike kanë shumë të përbashkëta, duke nisur nga gjuha, letërsia dhe derit e kultura. Prej dy ditësh në Universitetin e Vlorës, është duke zhvilluar konferenca shkencore Rrugët e Ballkanit, peisazhe kulturore, letrare dhe gjuhësore. Qëllimi i kësaj konference është që të realizojë atë marrëveshje që Universiteti Ismail Qemali ka lidhur me Universitetin e Beogradit në fushën e studimeve ballkanike. Mendojmë që popujt e Ballkanit kanë një kulturë të përbashkët. Popujt e Ballkanit kanë aspekte materiale, shpirtërore, vlera të njëjta, të cilat i bashkojnë, por kanë qenë politikat ato, ideologjit, ato që kanë shkuar drejt tendencave për të kapur më shumë mosmarrveshjet, se sa aspektin e marrveshjes. Studiuesit e kësaj konference i kanë vënë vetes për detyrë të gjejnë në jetën shoqërore, kulturore dhe politike aspekte të përbashkëta që i bashkojnë ata dhe që i dallojnë nga njëri tjetri. Vetëm nga Serbia kanë qenë të pranishëm 12 ndër profesorët, më të njohur serb, ku së bashku me ata shqiptar dhe të vendeve të tjera ballkanike kanë dëgjuar dhe referuar mbi pikat e përbashkëta mes dy popujve.